për herë të parë kur jam martu. Në 69 në kom vesh. Kem bën mundi shumë mirë. Se është tradita jonë, edhe kom punu këtë veshje pe fillimit. Edhe sot muaj me punu nuk e lëvesh. Ka 55 vite që kur e ka veshur për herë të parë veshjen tradicionale të dugagjinit, e që nga ajo dit asnjëherë nuk e ka larguar nga trupi. Dyshe Tishukaj është gruaja e vetme në Isniq që vesh veshjen kombëtare ende edhe në përditshmëri. E dashuria e saj për këtë veshje e bëri atë që të filloj me qepjen e këtyre rrobave. Veshjen ndonë se largoj nga trupi vetëm gjatë luftës, ndjesia për të e shtyu që ta merte me vete nga do që ishte. Apo na tregëm pak ma shumë rrët veshjes të cilën po ta shëtash veshën. Kur ke vendus me vesh për hirtë parë? Për hirtë parë, kur jë martu. Në 69 në kom veshë. Deri atëra, ka pas një veshje tjetër të veçantë që jënë kom për qika? Për qika me pështjelë, të tëre, me... Po kune e vesha qika, të tëre. Që është bënë me unë dje kjo veshje aty? Kjo më bënë mundi shumë mirë. Se është tradita jonë, edhe kom punu këtë veshje pe fillimit, edhe sëtë buje me punu nuk e lëvesh. A kone në të mëndë kur të e hekë veshje, na ke hekë na i harë pe që e martu? Valoj, në luftë kom hek një dy javë. Sa ke vendus me hek atëherë? Pa kemi në Shqipni. Edhe i majta, dy muje gjysë i majta, të një dërshëta me i la, me i palu, i bleva i parë të eshatë mire. Edhe që të dy javë kom nej, që i palova këto. Po kur jëmë këthuja pet i kom veshtëmi. Tu kishim dëmtu prej luftës kur gja, ha? Kishim shtu? I kom pasë me vetë, ju në to. Ke marë për një sigurë? Në kufer, një vesh, tri në kufer. Se unë dhe dajmi kom pasë. Edhe, kur jë marë, pe kemi gjithë shpinë e djekënë, ma qinë edhe që ishin e akropë që shtu më tokë. Edhe, e kom hekë të një, se kemi nëjë në shkollë. O konë një shohë që jemi e më banesë aty. Edhe pe në regjie kom thirë, ka thonë shkohin e në banesë teme, edhe kemi ndaj 5 mujë në shkollë. A nuk i kom veshë se ma pa të mjë të vlamë, e u duke mjë pru mjesë të bukë, e mu e enë, e më të tesha dhe që bikët si për reklamore, apë dinë. Edhe te i marë dhe në shpi, si kom veshë 5 mujë ditë. Tani kom vesha pet edhe mos i kom hek.